Pas 20 viteve në burg për mbytjen e 4 fëmijëve të saj, gruaja shpallet e pafajshme. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kathleen Folbig kaloi 20 vite në burg pasi dyshoi se ajo vrau 4 fëmijët e saj të mitur djemt Caleb dhe Patrick dhe vajzat Sarah dhe Laura. Por një hetim I fundit ka bërë shkencëtarët të besojnë se të miturit mund të kenë vdekur nga shkaqe natyrale. Rasti I 55 vjeçares është përshkruar si një nga gabimet më të mëdha të drejtësisë në Australi. Zonja Folbig, e cila ka pretenduar gjithmonë pafajsinë e saj, u burgos për 25 vjet në 2003 për vrasjen e 3 prej fëmijëve dhe vrasjen e djalit të saj të parë, Caleb. Çdo fëmijë I saj vdiq papritur midis 1989 dhe 1999 në moshën 19 ditë deri në 19 muaj. Dhe prokurorët në gjyqin e saj pretenduan se ajo I kishte mbytur ata. Në hetimin e ri, të kryesuar nga gjyqtari në pension Tom Bathurst, prokurorët pranuan se kërkimet mbi mutacionet e gjeneve kishin ndryshuar kuptimin e tyre për vdekjet e fëmijëve. Si rezultat, guvernatori nëse kishte nënshkruar një falje të plot dhe urdhëroi lirimin e menjëhershëm të zonjës Folbig nga burgu. Nëse dënimet e saj rëzohen, ajo mund të padisë qeverinë për miliona dollar kompensim. Ajo mund të marrë një zgjidhje të ngjashme me atë të Lindy Chamberlain, e cila u shpërblye me një 3 milion dollar në 1992 për dënimin e saj të gabuar për vdekjen e vajzës së saj Azaria. Gjyqi I zonjës Folbig I vitit 2003 u përqendrua në prova rrethanore, veçanërisht në ditar që shprehnin luftën e saj me amsin. Por nuk kishte asnjë provë fizike për mbytje apo lëndime të fëmijëve të paraqitur në gjyq. Në hetimin e fundit, ekspertët sugjeruan se ditarët ishin një mekanizëm përballues I shkruar nga një nën e pikëlluar me mbështetje të kufizuar dhe se nuk do të kishte gjasa që të 4 fëmijët të mbyten pa lënë gjurmë. Provat kryesore që provuan pafajsinë e saj ishin nga një ekip imunologësh, të cilët zbuluan se vajzat e zonjës Folbig, Sarah dhe Laura, kishin një mutacion gjenetik që mund të shkaktoj vdekje të papritur kardiake. U zbuluan gjithashtu dëshmi se djemët e saj, Caleb dhe Patrick, posedonin një mutacion gjenetik të ndryshëm, I lidhur me epilepsinë.